Dori është shoku i Mingus, që jemi super përtita. Pastaj shiko, kemi një grup i madh shoqëror, çuna dhe goca që mlidhemi, po ti nis gjithë mbaron. Jo shumë shumë, jo shumë mirë se më vjen të përmendet tek Dori. Dalim pak tek Dori se un fola pak me Dorin dje, edhe i thash do kem Sandrën në studio. Dhe ta porosisë, ha, se si çam tham, ka thonë një gjë ja ta shohim pak bash. Po. Ky është ambienti ku Sandri jeton. 17 vjet që Tu prende nevoja të vete personale. Alban Musa ju përshëndes. Sandri është mja me bukur botë. A jesë budala për zonë, për fundimisht. A ty, jetona, a ty. Oso s'ko t'ale. Kjo tregon shumë për raportin që dhujtë të dy keni. Po, me Dorin, që ku ka marrë Tiran, se para se t'vija në Tiran, vija që t'jesht në njerë për qefë, mm-hmm. Të janë durës. Që ku erdo për akademin, vitë në dytë akademin se kam njovë Dorin, dhe që atë ditë nuk mu ka ndarë nga jetë a i. Jeton bashkë? Jetoni bashkë? Jo. Okay. Jemi komshi. Ju mendova se jeni në një apartament. Jo, jemi në një lagj. Ai vendi që tregoi Dori është vendi kurriti. Jo, nuk e di ku është. Nuk e di ku e ka gjetur. Dori herë në parë më ka takuar gabimisht nga ngatruar me një shokun tim për basë që jemi prezantu. Edhe erdhi nga mrapa, më përqafoi dhe kujtoi se isha ai, unë kthej thash po ky kush është? Se një person që nuk e njihja. Edhe qatë dite, ej, ama ku jeti atë pim kafe, në kohë si ka Dori ato. Dhe qitë përstej për ditë, imi taku, me Dorin rrimë shumë gjatë ditës fakt, se bilesin për parë se të njifishim para pa limitit, ishim shok, si që thash, edhe përstej u bëm bashkë pjesë pa limitit. Mm-hmm. Edhe aty rrimë gjithë ditën bashkë, edhe kur në bas dite nuk ishim në punë, u lishim tek një kafe lagje, diskutoni për qa të bëjmë këtë javë, një përvizinë, një diçka. Më ndonim të kryonim gjëra bashkë, edhe dos do të ndonjë një ditën bashkë, e shoqëria bë më e madhe dhe edhe pse tani nuk jemi bashkë në njëjtin punë, jemi top channel, po ishte fiksi. Po, është këtë gjë. Takohemi edhe komshi tani. Kemi një video të vogël, ndjekim pak bashkë tani, po kemi jo, s'është bashkë. Okay. Vetëm në tualet kemi makinë tani, edhe Dori mi ka dërguar Dori. Dori është fajtor. Ndjekim pak. Fresh with your bitch, and come best catch with your bitch. Shit's fresh, fresh on my list. Oh, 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 o